Të ndalimi pak tek tema e parë, shërritur me 25.000 bilete dhe vezve, sigurisht për gjitha ta të cilët bëjnë pazar edhe dalin, nëse do të zbresesh edhe të marketi poshtë i lagjes, një gjithë do kuptosh, që, ose të pak të në qëfar kam kuptuar unë vetë personalisht, që çmimi ka një munges të qumshtit edhe të bilmetit në përgjithsi. Kjo bënte që her pasere të gjitha ta që shkonin për të blerë tek marketi, dëgjoja këtë frazën që nuk ka, nuk kemi patur, nuk ka patur prodhim, nuk ka patur qumësht, nuk ka patur prodhim. Dhe si pasoj e kësaj, besoj, mungesa në treg ka sjell edhe kërkesa e lartë nga qytetarët. Kërkesa e lartë, patjetër, ne jemi një popull që vdesim për djathtë dhe për qumësht. Por jo vetëm, edhe vezën gjithashtu. Të dhënat e Instat tregojnë se nga 13 grupet kryesore të ushqimeve bilmeti dhe vezët shënuan rritjen më të lartë. Ne duam që të flasim me një fermer, i themi mirëmëngjes Alban Çakallit. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. 25.4% rritje vetëm në dhjetor. Kjo sipas dhe kërkesës për të blerë ëmbëlsira, që sigurisht e kanë dhe ingredientin kryesor. Po. Po nuk ka qenë rritja e vetme. Ne kemi folur që përgjatë muajve të fundit ka pasur një rritje të theksuar krahasimisht me muajt e mëparshëm. Çfarë po ndodh? Në fakt, ne, si që keni parë zakonisht, ne kemi vite që po protestojmë në lidhje me mbështetjen që qeveria du t'i bëjë fermerve, por vëmendja ka qenë, do më thënë, jo e duhur në krahasim me vendet e rajonit, dhe kjo ka sjell pastaj pasojat ku jemi sot, ku kemi rritje që të çmimeve. Për shkak sepse kostot janë rritur jashtë zakonisht shumë për fermerët, për blegtorët, si dhe, do më thënë, edhe çmimet në vendet e tjera të rajonit patën rritje, dhe kur je i varur nga produktet e importit, kjo sjell pastaj rritje çmimet të direkte dhe të konsumatori shqiptar. Por ndryshe nga vendet e rajonit, po thoje, në Shqipëri nuk ka munguar mbështetja nga ana e shtetit, apo politika cilat hartohen për të ndihmuar fermerët. Çfarë keni kërkuar ju, ose pse po protestoni prej vitesh, edhe çfarë ka ndryshuar për ju deri më tani? Në fakt, ka ndryshuar diçka, po jo ato kërkesat që ne kemi paraqitur shpesh herë Ministrisë Bujqësisë. Mbështetja në krahasim me vendet e rajonit, po marrim një shembull Kosovën, sepse po krahasohemi me Itali dhe vendet e tjera. Kosova e ka mbështetur bujqësinë e saj me 71 milion euro, plus ka vazhduar dhe duke mbështetur dhe më shumë sipas krizës që ka hasur. Janë diku tek 28.000 fermerë, që janë mbështetur më atë shumë. Ndërsa vjet në vitin 2022, qeveria shqiptare e mbështeti bujqësinë shqiptare me 51 miliard lek të vjetra këto, dhe përfituan diku tek 48.000 fermerë. Do me thonë, ne kemi sasi parash më pak se sa Kosova, dhe kemi numër më të lartë fermerësh përsëri se sa Kosova. Alba, po pse mendojnë që nuk po, do me thonë, si e justifikojnë në një farë forme mungesën e vëmendjes tek fermeri? Ose mungesën e investimit tek fermer. Me çfarë ke kuptuar ti? Sepse ne po kemi lëvizje të njerëzve të cilët po shkojnë jashtë. Pra ka humbur interesi i madh për të qenë fermer. Me këto lëvizje gjithashtu ka edhe numër të vogël të krerëve dhe të fermerëve në të njëjtën kohë. Nëse s'ka persona të cilët do kujdesen, pse mendon ti që nuk ka interes kaq shumë? Normalisht edhe emigrimi në vendet e tjera ka ndikuar shumë. Nuk është vetëm investimet që shteti mund bëjë në bujqësi, është dhe infrastruktura bujqësore, po jap një shembull fare të thjeshtë në zonat e jugut. Akoma po e dërgojnë qumshti në pikat e grumbullimit, ata ku e marrin me furgona, me mjetet. Furgonat që e mbledhin. Po e transportojnë akoma me mushka qumshtin, dhe kjo sjell kosto, kjo sjell vështirësi. Pra fermerët? Blegtorët, po flasë për blegtorët. Është jashtë transportojnë në mushkë. E transportojnë për shkak të mungesës së infrastrukturës bujqësore. Kemi pastaj edhe mungesë të rrugëve, kemi mungesë të shkollave, janë shumë faktorë ta që bëjnë që njerëzit të largohen drejt fshatit, të drejtojnë qytetit ose të drejtojnë vendeve tjera, si që janë Gjermania apo... Dhe për shkak të fitimeve të ulta? Fitimeve të ulta, dhe këto dy vitet e fundit janë rritur jashtë zakonisht shumë kostot në bujqësi. Jo vetëm... Qëfar është rritur mësë shumë? Është rritur nafta. Është rritur nafta, janë rritur inputet bujqësore,
vështirësia për të gjetur lëndën e parë, sepse ne nuk kemi nga ato fermat të mdhaja ku kemi ato ciklin e mbyllur, ku kemi traktorin, kemi tokën, kemi dhe ferben. Zakonisht ne funksionojmë kështu, dikush ka tokën, një tjetër ka baktit, dhe kjo sjell vështirësi në furnizimin me produkte të lëndës e parë për blegtorinë. Dhe kjo copëzimi fermeri vogël, jemi jashtëzakonisht të vegjël për të pasur fitime. Në cilën zonë paka shumë një fermer? Unë jam në Mamurras, në zonë Mamursit. Do me thonë, para disa vitesh kam qenë marrë me blegtori, por vitet e fundit kam sera dhe jam tek pjesa e kultivimit të bimve. Më mirë bujësia apo blegtoria? Në fakt është më mirë bujësia, është jashtëzakonisht e vështirë blegtoria, është, unë them ata që sot merren me blegtori janë herojt tanë. Po pse? Në çfarë kuptimi? Ka më shumë kosto, është puna më e vështirë edhe në aspektin fizik? Sepse ne jemi një popull që kemi dëshirë. Ne jemi popull bujësor, kemi blegtorinë kemi pasur traditë para viteve 1937 ne kemi pasur të regjistruar të imta diku tek 4 milion të imta, ndërsa aktualisht që po flasim mund të jemi 1.5 milion të imta. Është numri jashtëzakonisht i lartë, sipërfaqe është po e njëjtë, por reduktimi është shumë i lartë. Reduktimi është shumë i lartë. Si s'ka patur vezë? Si s'ka patur qumësht? Se kjo ka nisur si shqetësim, besoj që ti ke marrëdhënie edhe me blegtorën, nuk është se pavarësisht se je tek pjesa e bujësisë. Po se di se sa e has më shumë, po në Tiranë vjetër. Në Tiranë njëherë po vjetër e shumë. Po të shikosh statistikat e Instatit, ne në vitin 2013 kemi pasur 480.000 krerë gjellë. Okej. Ndërsa tani përsëri sipas shifrave të Instatit të vitit 2020, se nuk i kemi këto dy vitet e fundit, janë diku ke 380.000 krerë gjellë. Më pak, më pak. Përsëri këto dy vitet e fundit un kam parë rënje drastike të gjës së gjallë, sidomos viti 2022 ku besoj që mund të jemi afërsisht 200.000 krerë gjellë. Dhe këto nuk janë të rendimentit të lartë siç janë bashkimet. Pra një përgjysmë për çështje vitesh. Për çështje vitesh dhe për çështje të politikave strategjike në mbështetje të blegtorëve. Të pyetem edhe pak më përpara përse përket vështirësive që has një blegtor i cili merret me këtë zanat. Cilat janë ato problematikat kryesore apo vështirësitë me cilat haset? Unë shpesh kam thënë që mbështetja nuk duhet të jetë thjesht mbështetje, se zakonisht vjet ishte 100.000 lekë të vjetra, mbështetje për krerë. Ku Serbia jo vetëm që mbështet për krerë, është diku ke 300 euro për krerë, por mbështet dhe pjesën tjetër, mbështet për litër qumshti të dorëzuar në pikat të grumbullimit. Kështu stimulon më mirë fermeret që prodhojnë më shumë, stimulon fermeret më të mirë, është afërsit, është 15 cent. Pra jo për kokë, po për litër. Për litër. Po tani kjo i bie varet se sa do të prodhoj? Jo. E bën edhe për kokë, nëse zgabohem, bën të dyja. Edhe për kokë, edhe për litër. Pastaj bën një garë që fermeret më të mirë të arrinë të bëjnë sukses, çdo sferë ka ato sukseset e veta, dhe unë kam llogaritur, duke parë litrat e qumshtit, janë diku tek 800 euro që një fermer blegtor serb merr nga shteti i tij vetëm për litrat e qumshtit. Plus subvencionon dhe lëndën e parë siç është jonxha, subvencionon mistri këto, dhe këto e kthen me mbi 1000 euro mbështetje. Po një blegtor shqiptar çfarë merr? Vetëm 100 euro. Vetëm 100 euro. Kaç? Për kaç? Për krerë. Për krerë. Okay. 100 euro për krerë. Mirë, a vjen qumshti nga këto vende më i lirë në Shqipëri? Kjo bën pastaj që të vijë qumshti më i lirë dhe pikat grumbulluese të përpunimit të qumshtit të drejtohet prodhimeve të huaja. Se normalisht jemi në një treg të lirë, aty ku ka çmime më të lira, bizneset aty marrin. Dhe blegtori shqiptar e nxjerr me një kosto shumë më të lartë, nuk është faji i tij, po kështu se do funksionojë, se normalisht do marrë edhe mundin e tij, por jemi në atë stat ku blegtori nuk po e merr me kostot që ka, nuk e merr mundin.
vendin e tij. Jemi me çmime po e mbledhin afërsisht me 600 lek të vjetra litri. Ne kemi parë, në çoftë marrim rritjen e çmimit në markete, besoj ka qenë 1000 lek të vjetra para disa vitesh dhe ka shkuar diku çumshti. Është diku tek 1800-2000 lek litri. 1900 lek. Atëherë para disa vitesh ishte çumshti 500 lek dhe sot e dorëzojn 600 lek. Vezën sot duhet të ishte nga 500 lek duhet t'ja marrin blektorit 1000 lek. Në qofë se do kemi... Shitet 190, pra nëse shitet 1900 lek, duhet t'ja marrin minimumi... Minimumi... Sepse nuk ka përfitim... Nuk ka përfitim tjetë rritja progresive me rritje me pakic në marketet. Po veza, veza. Veza ka ndiku shumë kostot normalisht në gjithë botën ka ndikuar, por ka ndikuar dhe pandemia ra virusi i shpendëve para një viti, si që preku, dhe kjo dëmtoj pjesën më të madhe të shpendeve në gjithë botën, kërkesat e larta ishin në sezonin e para viti 3, dhe zakonisht është sezoni ku vjetori është stina, ku pulat nuk prodhojnë shumë vezë. Kërkesa është e lartë dhe veza nuk është diçka që ti mund të arruash nga augushti dhe në vjetor, por konsumi është i vazhdushëm. Dhe kjo solli i mungesë të madhe dhe rritja e çmimesh. Edhe rritja e çmimesh. Sa ka qenë dhe sa është bërë dhe sa pritet të bëhet? Çmimi i vezës. Po flas për vezën në fshatit, apo për vezën e fshatit. Veza e fshatit ishte 250-300 lek të vjetra, ndërsa tani ka shkuar me çmim 500-600 lek të vjetra. Dhe sa mund të shkojë? Unë ende 35 lek e marr. Jo, flas vezën e fshatit, flas janë këto pula që rrisin vetë fermeret, vetë fshatarët. Pritet që të rritet sërish çmimi? Pula e lirë që na thoshte Jonida. Nuk besoj se do rritet më, sepse lëndët e para siç është mistri, soja, gruri po psojnë ulje në vendet nga i marrin, nga vendet e origjinës, dhe kjo pastaj do sjellë një stabilitet të çmimeve. Si dhe hapja e tregjeve ndërkombëtare, po lëvizin dhe do kemi ulje çmimesh. I mund të jemi ne konkurrent me fermerët tanë jashtë? Jo, është e pamundur. Ne kemi cilësi jashtëzakonisht, sepse ne jemi akoma, kemi ato dhend tona që lëshojnë diku tek 100 ml çumësh. Është jashtëzakonisht shumë i mirë, është fantastik, por në vende tjera të rajonit kanë arritur që një dele të lëshojë diku tek 3 litra çumësh ose 4 litra çumësh. Dhe kjo nuk na bën konkurrues ndaj në sasi. Ne mund të jemi konkurrues në cilësi, por për sa kohë nuk kemi ato certifikime të duara për të konkuruar, se zakonisht ne themi... Kush e kërkon qumshtin ton, për shembull? Në një vend po flasë, qumshti Delës në zonën e jugut e mbledh, pjesa më madhe e mbledhin kompani greke, po flasë në zonat e Gjirokastrës, dhe feta greke është djathi, një ndër djathrat më të mirë në botë ku eksportohet në Amerikë. Dhe Greqia bën djathin feta me qumshtin shqiptar. Me qumshtin e Delës shqiptar dhe eksportohet me çmime jashtëzakonisht të mira dhe ka krijuar dhe brendin e saj ndërkombëtar. Greqia në brenda një vitit eksporton mbi 615 milion euro vetëm djathë dhe gjysë. Dhe kjo është dy fishi totalit të eksporteve të gjithë bujqësisë shqiptare. Duke shfrytzuar si lëndë të parë qumshtin shqiptar, por edhe ka dhe qumshtin vetë. Dakor, që ti jemi rajta. Po cilësia është nga pjesët tonë. Ne marrim qumësht nga dikush për mungesë të prodhimit, për shumë kompaninë shqiptare që le të themi marketojnë qumësht, kos, dhall, marrin Të flasim, do më thënë, ato që janë për të thënë, në pjesa më madhe e qumshtit produkteve të bulmetit që ne blejmë në marketet tona, nuk janë 100% produkte shqiptare. Janë të ardhura nga vendet e tjera të rajonit, si ne marim qumësht dhe nga Italia, kur nuk ka prodhim, dhe ky qumësht përpunohet me qumështin pluhur, se zakonisht këto vende që nuk arrin të prodhojnë për konsumatorit vendas, bëjnë këto gjërat e tilla. Besoj, do me thonë, nuk e di se sa është raporti i qumështi shqiptar, po besoj duhet tjetë 15-20% në atë
kutinë të qumë që të marim. Qumë është pluhur, thad. Pjesa tjetër është qumë është pluhur, dhe kjo 10-20% është pjesa më e mirë e ati qumë shtit. Po si çmim? Si çmim, blehet jashtë zakonisht shumë lirë, sepse ne jemi të paorganizuar, ne nuk veprojmë në shoqate, ne nuk kemi vepruar në sindikate, ne fermerët, blegtorët nuk e njohim njëri tjetrin që të organizohemi, të bim dakord dhe të bëjmë presion grumbulluesve apo të bëjmë presion dhe shtetit, siç zakonisht bëjnë në vendet tjera të Bashkimit Evropian, ku janë aq të organizuar sa në kur darkosoj. Po, jemi ashtë të vegjil sa ka kosto shumë të lartë. Unë shpesh kam bërë, si thëme, me shpensimit e mija, kam shku në gjitha zonat dhe po tisha... Për t'i takuar fermeret, për t'u organizuar. Për t'u organizuar. Ndësa po tisha një fermeri ma dhe ata tishin fermeret të mdhenj, ne mund të mblidhim në disa të ardhura që t'i shpenzonim për të lëbuar për këtë gjë. Po, përsa i përket sistemi teknologjisë? Ka mbështetje? Sepse projekte europiane ka pa fund, fonde ka, sidomos në fushën e bujqësisë. Sa i vjen me vërtet ati fermerit fermer? Ne kemi përthithur grantët më të mira të Bashkimit Evropian. Kemi teknologjinë më moderne që mund tjetë në Balkan. Ne kemi fabrika qumshti me kapacitete shumë të larta sa mund të furnizojmë gjysmën e Balkanit. Po të kemi qumësht. Po ne nuk kemi qumësht, sepse mbështetja nuk ishte në gjitha halkat, ku të mbështetej blegtorit, të mbështetej kultivit. Jo, unë e kam, për shëmbull, fondet që jepen nga Bashkimi Evropian, sot thonë, apliko online, plotëso dokumentat online, dhe ti do marrësh mbështetje të vlerave... Fondet e Bashkimit Evropian janë thjesht për infrastrukturën dhe për punimin. Do me thënë, ata duan që net në prafrojnë me teknologjin. Nuk ka lidhje fermerit të këfondet dhe bashkimit. Do me thënë bëjt fjerë për kompanit të cilat marrin produkte dhe fermerit. Është gjë shumë e mirë në fakt, por pa pasur, pa mbështetur lëndën në parë, si që është... Pra fermerin e vogël dhe blegtorin e vogël? Dhe blegtorin e vogël, këto investime nuk realizohen dhe janë të dështuar në pjesën më të madhe të... Po, a keni kërkuar ama ndihmë, sepse jashtë vendit këto sindikatat e fermerve apo blegtorve mbështeten edhe nga këto organizata ndërkombëtare, po funde ndërkombëtare, e që të pakten që këto shpenzimet... që të takoni njëri tjetër të mbulohen. Unë po mëndohem tani këtë vit që kam qenë shumë aktiv të këbujësia, më shumë e bëjë për pasion se më për nëjë qështje tjetër. Besoj, do shkoj vetë kastile për këtë gjë, do organizohemi me sindikatat europiane dhe shëqatat për blegtore dhe për fermeret, dhe besoj presioni do jetë nga Bruxelli për në Shqipëri, sepse këtu nuk parim të dëpërtojmë apo të kontaktojmë me Ministrinë e Bujqësisë, dhe duke ju shtruar presion që ato projekte të shkën realisht tek fermeri dhe jo tek ata që shtetit do në të sësaj. Ju nuk keni pasur komunikime me Ministrinë e Bujqësisë? Nuk kemi pasur fare. Ministria Bujqësisë ka komunikim, po jo me fermer. Po me kë e ka? Po nuk e di e ku gjenë ato fermer, ato blektor. Jo fermeret. Alban, me që jemi tek folëm për çmimin e vezës, se sa mund të shkoj, pra the 20-50 lek, mund të rritët, ndërko për qumështin sa mund shkoj? Sot është 190, pra 1900 lekë të vjetra. Nuk shkon më shumë, sepse unë ndjek dhe informacionet e fundin lidhje me bujqësinë botërore. Do me thonë, kemi pasur në 70 vitet e fundit, kemi pasur inflacionin më të lartë tek produktet e bulmetit, sepse globalizmi ka disa gjyra që jo gjitha shtetet arrin të prodhën gjithë shka, po janë të ndara, dikush prodhën misrin, dikush grurin, dhe prisha dëmtimi i këti raporti, soli pastaj gjdo shtet të arrin të përfiton të sa më shumë atë burime që kishte. Dikush përfiton me misrin, dikush me grurin, dikush me plerat kimike dhe ingriten të gjitha për të minimizuar humbjet që mund të kishin. Dhe ne me këtë klim ka që të mirë? Me këtë klim me zdedare? Ne kemi, është një ndër vendet më të mrekullushme, mi afton thjesht të shikosh hartën e Shqipërisë dhe Europën dhe jemi aty në qendër, jemi të mbrojtëri, kemi burime jashtë zakonisht të shumëta, unë prodhoj, kultivoj bim egzotike, si që janë fruti pasionit, kemi nisur kultivimin me vërtet, dragon frutin, të gjitha këto bimë egzotike po i prodhojmë në një territor
ku po ti thuash ndonjë agronom, ndonjë specialist izraelit, ai habitit sepse e quan revolucion në Izrael dhe jo ta quash diçka që mund të kultivon në vendin tonë në Shqipëri. Dhe kjo na jep klima jo se është afësia fermerëve tan, po është klima jo në mrekullueshme që shumë pak e ka. Shitet më pas në Shqipëri produkti që ndjen. Kemi po bëjmë eksperimentet e para me janë disa tregje të vogla, por besoj që do ecë mirë. Tregje të vogla në Shqipëri apo për të gjithë? Jo, për këtu. Pastaj duke parë, sepse jemi në fazat e para të eksperimentimit, të zgjedhjes së kultivarëve dhe besoj që do të duket edhe. Si duket në shije? Shia, pash egzotike sa ato jashtë zakonisht shumë herë më mirë se sa frutat që kultivon në vendet në vendet e tjera. Sepse, në qoftë se ne do sjellim një frut egzotik nga Peruja, do sjellim nga Ekuatori, duhen shumë muaj për ta sjellë këtu dhe fruti humbet cilësitë e tij, karakteristikat e tij dhe vitaminat e mineralet që ai mund të ketë. Ndërsa një frut i freskët merr edhe këtu brenda orës ne mund ta kemi në Tiranë. Interesante, një frut pasioni për të nisur ditën. Besoj që interes duhet kenë shumë restorantet. Restorantet të cilat gatuajnë. Restorantet, sezoni veror është jashtëzakonisht tërheqës, sepse ne kemi edhe turistë shumë të huaj që i njohin këta fruta dhe ata shpesh ne duhet bëjmë, jo vetëm që duhet ta dërgojmë frutin tek një konsumator shqiptar, por duhet t'i tregojmë vlerat e gjitha këto dhe shumë e lodhshme. Ndërsa me konsumatorët të huaj nuk e kemi këtë pjesë, ai thjesht e shikon se çfarë është, e provon në qoftë se i pëlqen e blen. Dhe vazhdoni ende koncepti bio për frutat, për perimet, se jemi mburur gjithmonë që kemi produkte bio në Shqipëri. Duhet ndajmi tani, gjithë themi bio, po ne prodhojmë prodhime konvencionale shumë të mira që eksportohen në bashkimin Europian dhe përsa kohë këto prodhime ju bën analizat dhe janë të pranushme për Gjermaninë, për Norvegjinë, për Francën, për gjitha këto shtete, janë të mira dhe tek ne. Mund të ketë abuzime, janë shumë të vogla, të gjitha ta abuzus e kanë jashtëzakonisht vështirë të dëbërtojnë shpesh herë apo në kohë të gjatë në tregjet tona apo në tregjet e eksportit. Sepse do eliminon dhe këta do heqin dorë nga kultivimi i... Po fermer të rinj, po kam? Jo. Ne unë kam parë, unë shpesh shikoj postimet e ministres dhe mosha mesatare, sa e nuk e kupton këtë gjë, e fermerve është mbi 60 vjeç, mund të jetë 68-70 vjeç, po flas mosha mesatare e gjithë fermerve që jemi. Se mund të ketë fermer 25 vjeçar, po mund të jenë 3, po mund të kemi 8 të tjerë që mund të jenë diku mbi 60 vjeç. Dhe kjo është një alarm për institucionin shtetëror, unë shpesh e them që jemi të fundit të mohikanëve. Po pse nuk merren pra, pse nuk merren të rinj me fermë? Nuk merren se për sa kohë ne kemi bërë bujqësi për pasion, ne kemi bërë bujqësi për pak a shumë është pjesa moshuar, po themi, prindër ta. E kanë patur profesion? Jo profesion, po kanë marrë pensionin dhe kanë punuar tokën. Kanë marrë diçka tjetër thjesht për turp që mos talen tokën djerë. Por ata po largohen, pjesa prej tyre, pjesa shumica më madhe nuk po e dalin. Fermerit e ri janë futur, kanë ardhë dhe emigrant nga jashtë, kanë investuar, kanë qëndruar 2-3 vite dhe kanë parë se nuk është diçka fitim pruse, nuk të sill të ardhura për të jetuar normalisht me familjen tënde dhe i kanë braktisur dhe kanë i. Unë njohë shumë blektor që kanë janë rikthyër, kanë pasur eksperiencë në fermat më të mira blektorale, si që janë në Holland, jashtë, në Greqi, kanë hedhur miliona para në tokën e tyre, në vendit e tyre, kanë parë se diçka nuk funksionon dhe janë larguar përsëri në migrim dhe është jashtëzakonisht e vështirë që këta blektor me shumë eksperiencë të rikthesh përsëri këtu, sepse e kanë provuar. E kanë provuar dhe e kanë humbur njërë. Alban, të falenderojmë që ishe me ne në mëngjes. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Ne ndërkohë miq, pas kësaj bisede, patjetër, sa më shumë prodhim le të ketë Shqipëria, edhe të përdorim produktin tonë në vendas. Pas pak të ndalemi te tema e dytë, si të shpenzojmë më pak kohë në celular, më shumë. Pra kalojmë nga natyra, nga bujqësia e blektoria. T'ju japim disa metoda, teknika që t'largojni nga celulari dhe t'fokusojni aty në natyrë të relaksojni. Pas pak.